Shqiptarë që kërkojnë të uthtojnë drejt greqis, po i kthejnë qadrat e plajit në mbrojt se për makinat nga dili i fort në një radhë kilometrike në kufirin Shqiptaro Grek në pikën e kakavijës. Radha u shumë fishua gjatë ditës e sotme duke kaluar mbi 10 km pasi pala greke e mbyllu i kufirin gjatë natës dhe na në greket kufirit, praktikat kufitare kryhen me mjatë nga dalsi. Bashki Murata i tha se po udhton prej gjysmë ore në këmbë në radhën e mjeteve disa kilometër pasi makina që e solli atë në kufi u kthye mbrapsht dhe ai ka vendosur të kaloj kufirin në këmbë. Apo ja, jam me këmbë, me makinë dhe me makina u kthye mbrapsht. Dhe ti mendon me ja, se ti ke me këmbë? Çfarë bëj? Jam i detyruar që të vetë se ndryshe. Murata i këmbgul që të udhtoi drejt Greqis pasi të dielën masa shtrënguese bëhen edhe më të forta dhe vështirësojnë udhtimin e tij për në ushin ku ai rrezikon të humbas punën. Gra, fëmi dhe të moshuar e kanë të vështirë të rezistojnë temperaturave mjaft të larta dhe herë pasere, ekipet e emergjencave shëndetsore janë në zonë. Leonard Bigili, një moshuar që sa po ka arritur të gjej një shishe uj, thot se kërkon të ikë në Greqi prej masave shtërënguese që do të praktikohen të djelë nga pala greke. Sigurimi i testit është i vështirë në Shqipëri, thot Bigili, a i thot se qeveri duhet të merë në veshë për të letësua lëvizjen dhe shtuar personelin në anën greke. Po duhet të ikë sepse nga këto masat e reja ti shtrënguese akoma që u vendosën lidhur me testin me ato ne jemi fshatar nga fshatar këtu vërdall di thirr ku ta bëjmë të ato testin. Me sa pjesë vetëm në Tiranë ka një pjatë të tillë. Kushte të tilla ku të bëhemi në Tiranë? Qytetarë shqiptarë që presin në temperatura mjaftë të larta dhe në një diell të fortë u kanë kërkuar autoriteteve shqiptare të ndërmjetësojnë me palën greke për të shtyr a fatin e kufizimeve që do të vendosen në pikat kufitare me Shqipërinë. Qyvetarë Shqiptaru kanë kërkuar autoriteteve Shqiptare që të marin masat të menjëheshme për të shmangur të kriz që mund të kthejt në një kriz humanitare në kufirin Shqiptaro Grek. Kretari i bashkisë e Gjirokasës Flamur Golemi dhe autoritetet vendore po utheq një grup që kërkon të ndimoj qyvetarat në radhen kilometrike të pakten me funizimin me ujë lidhur me situatën në Kakavira, gojë sot presidenti shqiptar Ilir Metaj, i cili tha se ndiej thellësisht i shqetësuar për situatën në të cilën ndodhen qytetarët shqiptar të cilët vijnë të jenë të bllokuar prej shumorës në pikën kufitare të Kakavijas, duke u ekspozuar seriozisht para rrezikut të përhapjes së pandemisë së COVID-19. Presidenti i bëri thirrje urgjente qeverisë dhe Ministrisë për Europën dhe Punë të Jashtme të vendosin kontakte me palën greke për të marrë të gjitha masat për lehtësimin dhe garantimin e lëvizjes së lirë të qytetarëve në anën greke të kufirit. Zgjidhja duhet të jetë më njëhershme, tha presidenti përmes një deklarate. Autoritetet shqiptare kanë lidhur krizën me procedurat e reja të testimit për COVID-19 në kufirin greko-shqiptar. Policia shqiptare tha se ishte angazhuar maksimalisht për të menaxhuar situatën e vështirë të krijuar në bashkëpunim me Ministrinë për Evropën dhe Punët e Jashtme po për bëhen përpjekje për të kërkuar para autoriteteve greke gjetjen e mundësive për përshpejtimin e procedurave të testimit dhe reduktimin e kohës pritjes në kufi, tha Ministria e Brendshme. Ministria u bëri thirrje qytetarëve që të informohen për gjendjen në pikat e kalimit kufitar me Greqinë përpara se të ndërmarrin në udhëtimin drejt tyre, me qëllim që të shmanget sa të jetë mundur pritja e gjatë në kushte temperaturave të larta. Por zorën e Amerikës nga pika kufitare Kakavijës Raymond Kola